Zonja Zotrin, përshëndetje, mirë se po takojmë edhe sot në magazinën e pasdites në kanalin e parë të Radio Televizionit të Kosovës. Në minutat në vazhdim me ju do t'jem unë Bashkim Vishej. Do të flasim sot për ligjin e pagave, ligj i cili ka shkaktuar shumë pakënaqësi në vendin tonë dhe mysafirin që e kam në studio është kryetari i Komisionit për Administratë Publike, Qeverisje Lokale dhe Media, zoti Nait Asani, dhe mysafir me kaq shumë dokumenta në tavolinë ende s'kam pasur. Mirë se erdhe. Faleminderit, mirë se u gjeta. Përshëndetje për gjithë teleshikuesit. Sigurisht që të flasim për një ligj që ka shkaktuar shumë pakënaqësi dhe është bërë goxha debat dhe goxha proteste janë bërë dhe po vazhdojnë të bëhen për të. Zoti Asani, kur kishit nisur punën për këtë ligj, kishit menduar që do të ishte kështu situata? Fillimisht përshëndetje për juve, përshëndetje për gjithë shikuesit e Televizionit të Kosovës, përshëndetje edhe për ata që tani janë me ligjin e kënaqur, por edhe ata që janë të pakënaqur. Të gjithë duhet të përshëndes sepse komisioni jon ka bërë një punë të jashtëzakonshme. Dhe unë fillimisht duhet të falenderoj anëtarët e komisionit me emra edhe Imit Ramonin, Arbana Brashin, Valon Ramadanin, Ademi Kollovcin, Gjivajri Zmakun, Shqipën, Albertin, Rasimin, Milaimin, gjithë që kanë dhënë një kontribut të zakonshëm për amandamentimin e projekt ligjit për pagët apo paketën e ligjit për reformën administratë dhe agjencionet pavore dhe zyrtarët publik. Prandaj, një punë e jashtëzakonshme është bërë për muaj të tërë, nuk është një ditë. Plus duhet të përshëndes edhe administratën në Kovend që ka qenë 5 zyrtarë ligjor, po ashtu edhe Ministrisë Administratës, zyrtarët ligjor, Ministrisë Financave, që bashkarisht kemë punu në këtë projekt ligjit. Është një punë voluminoze, është një punë e madhe, një punë që është bërë për herë të parë bëhet në Kosovë pas 20 vite të një sistem i pagave në Kosovë. Prandaj, për ta bërë këta, janë marrë parasysh edhe pakënaqësitë. Për shkak se një kohë gjatë pas sistem të pagave, atëherë nivelizimi do të krijojë pakënaqësi. Te një grup tjetër do të krijojë ato kënaqësi për shkak se bëhet barabarësia. Sigurisht askush nuk do të jetë i kënaqur nëse ulet paga. Tash pagat kanë qenë të ngritura në forma të ndryshme, në përfushata të ndryshme, nga partitë të ndryshme, nga kryeministrat të ndryshëm, nga dëshirat e tyre për të përfituar në mënyrë elektorale, gjitha këto e kanë krijuar një sistem pa barabartë të pagave. Ky ligj, që është për tretën herë vjen Kovend, edhe me këtë ligj janë rregulluar. Aq sa ka pas mundësi, aq sa ka pas hapësi. Nuk është më i përsosur, por është më i miri. Nuk është në atë ligjet që mund të themi jemi ligje i përsosur i mbyllur, po është ligj që e zgjidh për një afat kohor këtë sistem të pagave. Prandaj, me këtë ligj që ka ardhur për tretën herë, nuk ka mund të kaloj 2 herë të tjera, na ka rastis të jem kryetari i komisionit edhe ecim me këtë ligj. Mirë, po kritika ka të shumta për këtë ligjit e Asani, besoj i ke parë dhe i shet çdo ditë, po nisim nga greva e mësimdhënësve, të cilët arritën një ujdi, mirë po prap nuk janë të kënaqur një pjesë e tyre dhe po kërkojnë tash që të mos dekretohet ligji. Në komision mund të them që nuk ka met institucion pa shkruar një shkresë. Gjitha institucionet publike dhe shtetërore kanë shkruar shkresa, pakënaqësi të ndryshme, kërkesa të ndryshme, rritje të pagave, secili duke dashur ta ngritë nivelin e vet, për shkak se nuk e kanë kuptuar procesin, ose kur është dal ligji në dëgjim publik, në ministri, atëherë është kërkuar, është thënë që ky ligj do t'i rrit pagat. Është interpretuar në këtë formë. Tash secili institucion ka kërkuar të rrit pagat. Kështu që nuk është marrë me bazën e pagës që kanë pas. Unë them se ky ligj mbi 50% i rrit pagat të sektorit publik. Vetëm 50% tjera i neutralizon. Ne kemi pas vendimin e kryeministrit, që ka qenë një vendim që i ka rrit pagat, gjykata kushtetuese ja ka njoftë këtë drejtë. Edhe tash i kemi pas pakënaqësinë e prokurorëve dhe gjyqtarëve. Kemi pas pakënaqësinë e zyrtarëve të administratës atje të qeverisë. Kemi pas zyrtarët publik të tjerë, kemi pas agjencionet ndryshme që kanë pas paga enorme dhe cilë tash nuk i kanë ato dhe ato kërkojnë të ruajnë. Po, një du të adinë se që gjithë agjencionet, ndash prokurorët, ndash gjyqtarët, ndash agjencionet, ndash regulatorët, gjithë janë pjesë e Kovendit që na i zgjedhemi.
Secili prej këtyne na ka shkruajtur një mesazh, ka lyp votën për mbështetje. Secili prej këtyne ka qenë një aderues ose një simpatizant ose një votues X partive. Secili ka kërku deri te Agjencioni Antikorrupsion ka kërku për shembull të njëjtën rrugën e pagës, ngritjen e pagës se ne jemi më të veçantë. Në sektor të ndryshëm në Kosovë janë krijuar ligje të veçanta për sektor të ndryshëm. Gjitha këto ligje të veçanta tash ata kanë menduar se me këto ligje do të rregullohet çështja e tyre. Përkundrazi, kur ka ardhur paketa ka thënë se ky ligji i pagave është mbi gjitha ligjet të tjera që janë në Kosovë. Prandaj nuk i mohon rregulluarit, i mohon vendimet, i anulon apo. Edhe tash ky ligj është ligji i parë dhe ligji bazë i nivelit të pagave ose të pagave në Kosovë. E tash me këtë ligj rregullon këtë çështje. Paknasit i kemi pasur parasysh. Jo, dua sepse interpretimet janë ndryshme. Nëse vlerësimi këtyre koeficientëve dhe renditja e tyre në tabelarën e këtyre koeficientëve është bërë duke analizuar profesionin, përgjegjësinë e tyre në punë, përgatitjen akademike dhe gjitha tjerat, sepse këtu është thënë që nuk është bërë kjo renditja mirë, nuk është studiuar mirë se cili profesion duhet ketë prioritet. Prioritete është dhënë dy efektivave të shtetit, është dhënë arsimit edhe shëndetësisë, një edhe navigatorëve të aeroportit. Domethënë të dy këto janë trajtuar si specifikat të shtetit. Arsimi është trajtuar në mënyrë të veçantë, për shkak se niveli i arsimit është nga parafillora deri te universitet. Edhe shëndetësia për shkak një rrethan politike që kemi mungesa mjekëve, mungesa e kuadrave që mund të jenë edhe kuadrës deficitin, prandaj edhe navigatorët si kërkesë e tyre. Domethënë, këto i kanë qenë si prioritete më rujt nivelit tyne, më ngrit nivelit tyne, më përmirësu nivelit tyne. Dhe ato është bërë, pikërisht në këto fusha është bërë, po paknasia është e madhe, sepse kërkesat e tyre janë të mëdha. A janë bazuar kërkesat e tyre? Pjesërisht, për shkak se ne kemi të bëjmë me 30.000 mësues. 30.000 mësues, një koeficient i vogël 0.1 është me 24 euro. Tash, me 24 euro herë 30.000 bëjnë miliona bëjnë. Kam i marrë buxhetin. Buxheti i Kosovës për pagë ka qenë 616 milionë. Ata po thonë pse nuk pjulni pagat ju deputetët që të mbulohet kjo pjesa këndej? Lutem. Tash, 30.000 mësues kur vinë këtu me 616 milion, 16.000 mjek, 22.000 shërbës civil, 8.000 policë, 8.000 forcat sigurisë, numri u mbyll. Ka do t'i marrim ato paga. Tash, buxheti i shtetit është rrit. Është rrit për paga. Nga 616 ka shkuar në 700 milion. Do thotë është rrit edhe për 70 milion, 80. 84 milion. Po, e tash, është edhe masa e përkufizimit tjetër që i kalon edhe këtë pjesë, po megjithatë në 80 milion, në 70 milion do thotë është paga. Do thotë gjysma e buxhetit të Kosovës po shkon paga. 45%. A ka mundësi ky shteti përballoj këto? S'ka mundësi. A duhet mi ul këto paga? Me çka po mohat? Me çka na nuk kemi zhvillim. Na kemi remitenca që marrim nga taksat, nga doganat. Prandaj është kërkuar mbrojtja e këtyne. Gjithë ky zhvillim, tash paknacit janë marrë parasysh. Ne kemi marrë. Hapi i parë është bë vlera e punës. Është bë te koeficienti, është bë vlera e punës, është bë grada ose shkollimi, është bë edhe vendi i punës. Tash, të shërbys civil, është kërku vendet, pozicionet ku i kanë secili. Janë prej punëtorit, është divizioni, është departamenti, është drejtori. Ati marrim me radhë, sepse besoj më të lehta për publikun që t'i kuptoj. Po nisim fillimisht me arsimtarët, sepse me mësimdhënësit, po themi kështu, ata arritën një ide dhe u pajtuan mirë, po tash kanë kërkesa të reja, filloristët, mësimdhënësit nga klasa parë deri në të 5-ën, po thonë që janë të diskriminuar dhe po kërkojnë që të mos dekretohet ligji tash. Nuk është ashtu. Si është zotja Sani? Mësimdhënësit kur kanë ardhur ligji, kanë qenë më të diskriminuar. Dhe Ministria e Arsimit nuk e kanë pas qartë se i kemi 3 nivele në këtu. Kemi prej parës deri të 6-ën, prej 6-ës i kemi deri të 9-ën dhe prej 9-ës prej 10-ës deri në 13-ën. Tash i kemi 3 nivele. Edhe 3 nivele i kemi drejtorat, ndam shkollat. Tash ai thot prej parës deri në 6-ën, thotë unë jam mësimdhënës, nuk jam mësimdhënës i përgjithshëm me fakultet edukimit. E jep gjuhën shqipe, matematikën, fizikën, kimin, që nuk i ka i artin gjitha këto. Ai thot unë jam mësimdhënës lëndor, prej 6-ës deri në 9-ën. Dhe ai thot edhe unë jam mësimdhënës lëndor i
arsimit mesëm të lartë. Gjitha këto janë marrë parasysh. E tash, ku është rëndësia, ku është niveli i tyne. Tash, Ministria e Arsimit i ka ndarë nivelet, edhe tash në u dash me shku në nivele. Niveli i parë është 1.6 edhe është do koeficienti që e mrinaj me 2.2. Niveli tjetër i mesim i lartë është ngrit me 2.6. Edhe niveli tretë është 2.7. Tash, në këto nivelet janë ngrit, na nuk kemi bon asë një diskriminim. Përkundrazi kemi ngrit. Kur kanë ardhur, ne e kemi ngrit për 0.3. 0.3 do thotë 70 euro është ngrit se cilët nivel të arsimit, prandaj nuk kanë ulje. Pakënasia atyre është një tjetër çështje. Se cili ka kërkuar me pas pagën më të madhe. Po, a ka pas mundësi më mbulu? Jo. Më vjen keq, po komisioni ka vlerësuar që kjo është një mundësi. Mësimdhënësit filloristë nuk kanë arsye të ankohen, ju kështu po thoni. Unë them, asnjë arsimtar nuk ka arsye të ankohet. Përkundrazi. Po a janë të diskriminuar në raport me dy nivelet e tjera, ky niveli i parë? Jo. Pse ai ka nivelin më të ulët të mësimit? Kështu është vlerësuar. Po jap hapa të parë zot Jason. Po, para shkollë, edhe edukatorja është e para. Baza është aty. Lutem, edukatorja është e para. Pinive den 5. Po. Është e para. Nëse duhet pesha është më e rëndësishme te pinive den 5. Edukatorja ka koeficientin 2. Do të thotë, ky e ka 2.2. Ai tjetër ka 2.4, ai tjetër ka 2.6, ai tjetër ka 2.9. Do të thonë, është ngritur niveli, varësisht prej nivelit të mësimit, nga angazhimi, nga përgjegjësia gjitha janë këta. Prandaj nuk ka nevojë të pakënaqësive, pakënaqësit janë për shkak se duhen të ngrisin pagën më shumë, është e arsyeshme, po paga secili ka të ngritur të paktën në 70 euro nivelin arsimtarëve në përgjithësi. Mirë, do të thotë 30.000 mësues marrin për 74 euro paga më të lartë se i kanë marrë. Në pagën e tyre bazë, apo? Pagën bazë, plus i kanë pjesë e kontratës kolektive që i kanë, transportin që e kanë atë shujtën e tyre që e kanë edhe përvojën e punës, do thotë kalojnë ato parashikimet. Mirë, dua të ndalem te kirurgët sepse përveç mësimdhënësve, po e them kështu zhurma më e madhe është bërë për kirurgët të cilët sot kanë njoftuar që e kanë pezulluar greven deri me 6 maj. Kolegjiumi i kirurgëve kështu ka dhe ata dorën zemër diskursi i tyre ka qenë pak kontrovers sepse ata thonë në një farforme që janë niveli më i lartë i shkollimit dhe akademikët më të mëdhenj të këtij vendi. Tash në komision kemi punu dhe kemi pasur dhe i Metra Manin ministër i shëndetësisë edhe është mjek. Edhe bashkë me ta, bashkë me të tjerët, bashkë me komisionin parlamentar, domethënë bashkë me në kuvend komisionin për shëndetësi, domethënë që i kanë prunë vërejtjet e arsyet, ata kanë kërkuar ngritjen e përgjithshme. Edhe kur e kemi marrë totalin e gjithë kësajna që është e pamundshme të ngrihet. Tani kemi pas kontaktet me sindikatën e shëndetësisë. Kemi pas kontakte me odën e mjekëve. Gjithë ato që kanë ardhur me diskutu, me debatu, ne kemi treguar cila është gjendja. Ne nuk kemi dashur të diskriminojmë asnjë. Me odën e mjekëve kemi treguar se kjo është lista, që kjo është mundësia, hapi që duhet të bëhet, që kjo është nuk ka mundësi. Tash ata sektorët brenda vetës thonë pse nuk është nivelizuar njëri me tjetrin. Domethënë janë ndarë 3 sektorë, sektori terciar, primar dhe sekondar që është. Gjitha këto janë ndarë në nivele. Ato nivelet jemi mundu të parafrojmë. Edhe greva e kirurgëve është e parasyshme, për shkak se koeficienti i tyre është 5, dhe ata kanë lyp 6, ata kanë lyp 7, 8. Ata nuk i kanë marrë, ata kanë pagën e kanë më të madhe tash se e kanë pas. E kanë 100% pagën më të madhe. S'po thonë që duan pagë, po duan dinitet. Kjo është ai mashtrimi i parë që i bëhet pra shoqërisë. Sepse edhe mësimdhënësit kështu kanë thënë. Edhe gjithë kanë thënë, dhe gjithë po kërkojnë, nuk dojmë na, veç dojmë nivelizim. Domethënë nivelizimi po vjen. Tash diniteti po shkon te paga. Diniteti po shkon te xhepi, te kostoja. Domethënë diniteti nuk po thotë unë du me punu për vendin tim. Edhe mësuesët kanë thënë që do të punojnë për vendin ton, po e kanë marrë pagat atë vitet 90-ta. Edhe tash për identitet, edhe mjekët njëjtë e kanë bërë. Gjithë është një situatë njëjtë, prandaj ai çështja e identitetit është çështje politike që e prezantojnë për të arritur qëllimet politike. Kështu që ajo ka qenë jo e arsyeshme na të marrin për bazë të kirurgëve, por na kemi punuar me sindikatën, edhe cila është shumë absolute e shëndetësisë është ajo që përfaqëson. Domethënë sindikata përfaqëson thuja gati 100% e institucioneve shëndetësore. Tash sindikata thot ne pajtohemi me kërkesat e juja,
pajtohemi me këtë ngritje që është bërë koeficient nga 1.8 me 2.2, edhe deri te koeficienti 6.2 ku është mjekëve profesor, deri te edhe specialistët ose kirurgët që është në 5. Ose mjekët e përgjithshëm që e kanë pas 3.5, mjekët në specializim që i kemi diferencuar që janë të shku se e kryjnë punën edhe të mjekut, e kryjnë edhe punën e specializantit. Domthonë gjithë kategoria shëndetësore është ngritur në nivelin e ruajtjes kuadrit për nevoja të shtetit Kosovës. Po, ata po japin një shpjegim, zoti Hasani. Po thonë se kur bëhet ky kategorizim i koeficientëve, duhet merret parasysh vitet e shkollimit, profesioni dhe ajo me çfarë rreziqe ata përballen. Kirurgët po thonë që kanë vite akademike shumë më shumë se sa shumë institucionet e tjera, dhe kjo sipas tyre nuk po vlerësohet siç duhet. Dhe që kanë punë me jetët e qytetarëve të këtij vendi. Unë thash që ne kemi vlerësu punën e tyre. Kemi pas kërkesa nga forenzika, kemi pas edhe nga mjekësia ligjore. Edhe në forenzik janë jurista që punojnë, që kanë kryer trajnime ose mastere, të cilët ata janë pranuar për vendin e punës atje, edhe mjekët kanë kryer 5 vjet mjek dhe 5 i ka kryer specializim. Do të thotë i ka kryer diku 11 vjet shkollim. Edhe tash këta ka kërkuar të barazohemi njëri me tjetrin. Ne kemi marrë dallimin për shkak se këta janë mjek, puna angazhimi i tyre shkollimit 10 vjeçar edhe përgatitja profesionale e tyre. Edhe tash te kirurgët, masi veç i ka qenë një debat mjaft i madh i tyre për mbrojtje të thuat të dinitetit tyre, jo të pagës tyre, dhe ata kanë kërku, na nuk po kërkojnë kur gjë, dinitet. Unë po them që ata kanë kërku pagë. Niveli tyre intelektual është vlerësu me koeficientin 5. Përvoja e punës, shkollimi tyre, vendi i punës, rrezikshmëria, gjitha janë vlerësu. Gjitha janë pjesë. E qartë, ata po thonë se pse nuk janë të barabartë me gjyqtarët dhe prokurorët me koeficientin 8. Gjyqtarët e prokurorët nuk janë me koeficientin 8, është pjesë e tyre. Domthonë, ka me koeficient 8.5, ka me koeficient 9, ka me koeficient 6. Do thotë, pse janë ata vlerësuar në atë nivel, është vendi i punës se janë 3 sistemet që maten në shtet. Sistemi i drejtësisë, legislativi dhe ekzekutivi. Prandaj janë 3 sisteme, 3 pushtetet që e bëjnë shtetin dhe ato janë vlerësimet e tyre. Tash, në këtë vlerësim ata nuk mund dalin përmi shtetin. Ata hinë në bazën e grupit shëndetësisë ose të arsimit, të edukimit. Dhe kjo është ai niveli i tyre ku i lënë. Balancimi i pushteteve është në këtë formë. Se pak më herët e përmendet për të arritur qëllimet e tyre politike, që të mos ta ikë këtë element. Pra, ju po thoni në një farë forme që politikisht i kanë iniciuar gjitha këto pakënaqësi? Po, kretë partitë politike kanë ndikuar të njëri tjetri, bëni presion te komisioni, bëni greva, hyni se ka mundësi më rrit. X ministër, X deputet, X zyrtar publik ka shkuar i ka thënë bëni presion. Kem pas presionet ndryshme, me letrat ndryshme, nga ODA, nga institucionet, nga inspektoratet ndryshme, ku jemi na. Pra, grevat pas kanë qenë politike? 99% e grevave që sot janë politike në Kosovë, pikërisht të nxitura nga të tjerat, ose nga institucionet ndryshme. Për mua është grevat politike janë. Prandaj nuk du më marrë me çështën e grevave, po du më marrë se ato janë politike dhe nuk janë trajtuar në formën e tillë se nuk është ky ligj, nuk i zgjidh problemet e tyre. Kur janë politike, atëherë nuk mund të jenë parimore në këtë segment. Ata s'kan pas parim. Ata kanë parim pagën. Ata nuk kanë parim punën. Se dhe doktor shkencë na kemi në shërbim civil. Shërbim civil është doktor shkencë. Dhe ai ka gradën doktor, e ka gradën akademik. Akademia e shkencave por që paguhet për punën që e bën. Akademia e shkencave është me koeficientin 7. Kryetari i akademisë. Dhe ai ka gjitha titujt të mundshëm. Ai nuk ka shkuar me gjyqtarët, me prokurorët. Ai nuk ka shkuar me kryetarin e gjykatës. Për shkak të përgjegjësisë së punës, apo? Po ai ka shkuar për nivelin edhe vendin e punës. Përgjegjësia e punës është e tillë. Kemi me koeficient 2.6, 3, 4 kemi në shërbim civil. Është doktor, i ka titujt, doktor shkencë, shkrues. Ajo është për vendin e punës është pranuar. E tash, për vendin e punës ne kemi përcaktuar vendin e punës. Do të thonë, është grada, është vendi i punës që janë përcaktimet e qartë. E tash,
ata që kirurg, nëse e shojnë vetën që duhen më konë ma intelektual, është Akademia Shkencave. Në të shkojnë atje, e kanë koeficientin 6. Nëse dojnë më konë prapë... Ka kushte për të operatorë e Akademisë, zoti Asari? E pa atërën e tecin. Ne ju kemi përcaktu për çdo vende jenë çdo kushte. Ata që duhen me punu në këto vende, ata duhet më përcaktu me bazën e ligjit. Ligji ka ardhur për punën e njëjtë, pagën e njëjtë. Prandaj, si ai në Prizren, si ai në Prishtinë, si ai në Gjilan, si ai në Pejë, si ai në Mitrovica, si ai në Podojë, në Gjakov, do ta kenë për vendet e punës. Edhe dy fusha tjera do t'i përmendim se pastaj do të flasim edhe për atë kënd, sepse edhe këtu po bëhet një debat shumë i madh. Kontrollorët e trafikut ajror kanë paralizuar që sa ditë me nga 2-3 orë fluturimet në aeroportin ndërkombëtar Adem Jashari në Prishtinë, dhe nëse ata vazhdojnë kështu nuk do të jenë punë të mirë në këtë aspekt. Ata po thonë që janë dëmtuar, zoti Asari. Po. A janë dëmtuar? Unë them që kemi ekspert fushës dhe që është trajtuar të na nga administrata publike, nga komisioni, nga ekspert, edhe është kërkuar që të mbrohen. Edhe tash, ne kemi ekspert udhëheq në departament funksional në fushën e aviacionit civil dhe navigimit ajror. E ka koeficientin 8. Do të thotë, tash, për ta kuptuar pak nësin, një vetë sekond, për ta kuptuar pak nësin, i bie që do të kenë pagë më të vogël sa që kanë aktualisht apo si? Eksperti 2 e ka 7.5, eksperti 3 e ka 7, eksperti 4 e ka 5.5, e 4 e ka eksperti 3. Prandaj, gjithë këto fusha, do të thonë i kanë këto. Tash, ulje pagë ka mujtë me pas prej 140 sa janë aty në atë fush, nuk janë krejt navigator, nuk janë krejt ekspert. Se mi pas 140, do mos do dash me marrë të një nivel. Po aty një grupi tyne, pjesa, nëse janë 70 janë ekspert fushës, të tjertë janë shërbim civil. Ata kanë kërku komplet me ngrit. Edhe komplet nuk ka pas mundësi. Edhe tash, ata që janë pakënaqur mund më kanë 20 vetë. Vesh 20 janë mbrana këtij grupit navigimit të pakënaqur. Ky 20, edhe ata, që ata 20 vetë ju ka ul paga. Për sa? Sepse për ta kuptuar pakënaqësinë. Pakënaqësia atyre mund më kanë për 200-300 euro që ju ka ul paga. Edhe thonë, po na i kemi marrë shumicën absolute. Shumica absolute është kjo gjendje. Po a ka pasur të tjerë që është ngritur paga në këtë institucion? Ju ka ngritur në pjesës ult që kanë qenë. 3, 2, do më një është ngrit nivelin e tyne. është, për shembull paga aty në 7.5, është diku i bjen 1.600 kusur euro. Plus i kanë rrezikshmërinë, plus i kanë përvojën e punës. I kanë gjithë ato, po është pak nësi për shkak se ne do na me kon veç. Për shkak se e kanë gjetë ekonominë e tregut, edhe tash na jemi të rrezikuar, ne mundna me gjetë punë diku në shtete të tjera, po kjo është kushtet e Kosovës, këto janë. Ne po punojmë për kushtet e Kosovës. Nuk kemi të menduar për kushtet e Gjermanisë, as kushtet e koeficient më të lartë se 8 nuk mund të ketë në këto institucione. Në këtë institucion koeficienti më i lartë për navigimin është 8. Do tash drejtori i tyre që ai nuk hyj pas njerë në alta atje me këshir me rujt navigimin. As zëvendës drejtori. E tash për përgjegjësinë menaxhuese e ka 8. Navigatorët e kanë 7.5. Do të thotë që ajo është pakënaqësi jo arsyeshme për shkak se e kena gjetë mundësinë me kurzu shtetin, atëherë është një tjetër çështje. Do të thotë ti mund të kurzosh për shkak të nevojave tua, po unë mendoj që shteti duhet ta ketë parasysh se ky koeficient T është i arsyeshëm, është që e ruan dinjitetin e tyre në nivelin dhe pagën e Kosovës. Ndërkohë, gardianët i kemi parë djejshin në qytet, protestuan edhe punëtorët e Kekut, edhe ata po thonë që janë të diskriminuar me këtë ligj. E thamë që secili ka ardhur me kërkesa për ngritje të pagave. Gardianët ju kanë ngrit paga atyne, e kanë me 2.2 dhe 2.6 shkon. Ata nuk e kanë pas këtë pagë. Plus e kanë rrezikshmërinë se janë përjashtuar nga ligji, pikërisht se e kanë veç shtesat që i marrin për rrezikshmëri që janë brenda për operacione. Prandaj, kjo është një ngritje e tyre. Është trumpetuar nga ministria se na kena më mbrojtë, na kena më siguruar, na kena më rrit pagat e tjera. Do thotë, kur asnjëherë nuk e kanë ngrit këtë çështje. Ne nuk kemi pas fillimisht asnjë shkresë nga gardianët. Na vetë kemi ngrit. Na vetë kemi kërkuar për shkak të dinjitetit të mbrojtjes së tyre, të rrezikshmëria e tyre. Se vetë kam qenë pjesë e burgjeve, diçka domethënë me qenë i burgosur e me qenë gardiani mbrana aty.
e diçka mund i burgosur për gardianin. Prandaj gjithaj rrezikshmëri është kërku dhe është mbrojt. Ata kanë 2.2 dhe 2.6 e kanë nivelin e tyre të pagave. Do thotë me 2.2 është 500 kusur plus rrezikshmërinë që morën, plus shtesët që i morën për punën e vet, është diku 600 euro. Prandaj nuk ka nivel paga më të madh. Parësyshmo është protesta atyre. Protesta atyre është e nxitur politikisht. E nxitur? E nxitur politikisht. Nga kush? Nga ministria. Nga Ministria e Drejtësisë është e ngritur se na tash na kena me bën nivelizime tjera. Unë mendoj se paga atyre që ku është mund me gjetë këtu ku kemi nivelin e pagës sakt sa është, ju kemi thënë për shërbimin korrektues sa është, dhe ajo është çështja e tyre. Po ata nuk po doin me marrë parasysh është një tjetër çështje. Pakënaqësit nuk mundam i zgjidh. Ky ligj është natyrshme që ka kriju pakënaqësi, po jo me nxit për nevojat politike ndaj njëri tjetrit. Ata mund të rroken politikisht për tjera gjëra, po jo me nxit ndaj njëri tjetrit për nevoja politike. Mirë, dua dalë te RTK-ja sepse edhe këtu ka një debat madh, ka pakënaqësi të nda, ka reagime të ndryshme. Pse u desht që RTK-ja të futet në këtë ligj? Parimi i parë i ligjit është ndërtimi gjitha institucionet që marrin kanë ose paguhen nga shteti. Duhet përcaktohet paga. Do të thotë institucionet në Kosovë, ndash publike, do të thonë ku janë, ndash ato qeveritare, të gjithë ky ligj i përcakton normën për 80.000 njerëz. 80.000 njerëz marrin pagë nga shteti. Për gjithë ata duhet përcaktohet nivelizimi i pagave për punën e njëjtë, pagë e njëjtë. Prandaj, gjithë ato është kërku. Tash, kemi pasur çështjen e ndërmarrjeve publike, të cilët kanë kërku pse me hinan pjesën e ndërmarrjeve publike. Ne kemi ndërmarrje publike që shteti financon ata. Ata i majmë gjallë na. Edhe tash, ato ndërmarrje publike thënë pse na mo trajtu ndryshe, pse neve na vetë jetojmë. Do thotë, na mi pagu, mi dhën parat shteti, edhe ata mirë, po këtu po flasim për një çështje sensitive për media. Tash dalim te media. Edhe me ligj i rëndësisë veçantë, fundit është media. Jo, s'kemi rëndësi të veçantë. Kemi ligje. Nuk ka ligje të rëndësisë veçantë. Institucioni i rëndësisë veçantë. Tjetër është, jo pse ka institucione plot që janë të rëndësisë veçantë. Se nuk është vetëm RTK. Po them që është vetëm RTK-ja, po them që njëra prej tyre është RTK-ja. Po, edhe pikërisht që është ajo RTK-ja, kemi marrë na për me bë ligjin për RTK-n. Kemi fillu me bë ligjin për RTK-n, i ka 1 vjet e gjysmë që kemi fillu procesin e ligjit, e kemi kalu në komision, jemi dakordu procesin e vendimmarrjes, jemi dakordu ligjin me bë për RTK-n, cili me marrë model, cili është modeli më i përshtatshëm që i përshtatet Kosovës, cili është modeli më i mirë i rajonit që muna me marrë. Kemi thënë a muna me marrë Kroacisë, kena mund me marrë Malizit, Maqedonisë, Shqipërisë, asnjëri a është i përshtatshëm i Slovenisë, e kemi marrë ligjin e Slovenisë, edhe kemi punuar ligjin për RTK-n, edhe kemi harmonizuar. Kemi pas debatën çështjen e parapagimit si me shku nga buxheti i shtetit që është tash për tash 12 milion, apo me kalun buxhetin me parapagim nga përmes orëve të rrymës apo tjera. Ka pas debate, ka pas mund pajtime. Në rregull, po vetëm pse u desht hyrje në këtë ligj RTK-ja. E tash, RTK-ja është pjesë e buxhetit të Kosovës, si pjesë e buxhetit të Kosovës që Kuvendi i Kosovës përmes qeverisë i ndan 12 milion euro RTK-s. 12 milion euro i ndan RTK-s, dhe RTK i ka financimin plus i ka shtesat me reklama të tjera që mirën me këtë punë. Do thotë nuk e di sa është ajo tjetra shtesë, për afërsisht diku 4 milion shkon dhe ajo shtesa, diku afërsisht diku sillet. E tash, RTK-ja është transmetues publik. S'është ndërmarrje publike. Transmetues publik, është edhe me ligjin, edhe i kam dëgjuar edhe kolegët e juaj që kanë dalë nëpër televizione, edhe redaktorët e ndryshëm, edhe ish drejtorin me kryetarin e bordit që kanë folë dhe nuk e kanë treguar të vërtetën, se ky ligj nuk e bën RTK-n në shërbim civil, se është mashtrim për t'i ruajtur pagat e tyre, sepse pikërisht nëse duhet për me ruajt, na kemi kërkuar ta financojmë, ta bëjmë drejt për drejt nga qytetarët, edhe ata të jenë pjesë e pavarur e vendimmarrjes politike. Tash, ne ndajmë pare, si shtet, si qeveri ndan 12 milion euro, 8 milion euro shkojnë në paga për RTK-n.
Do thot nuk ka investimi kapitali, nuk ka gjitha ato tjera. Për mua ka qenë më rëndësi. Pse është kërkuar me hy, sepse çdo institucion që merr parë ose paguhet nga shteti, duhet ta ketë nivelin e pagave. Ligji sloven që e kemi, po ashtu që kemi marrë si model, për të kënë dhaje përcakton. Kemi po hulumtimin parlamentar, që ku kemi hulumtim parlamentar, i përcaktuar zyrtarisht, është kërkuar që të tregon se paga minimale e presidentit është 60, presidenti i Slovenisë ka 65, ndërsa redaktori ose drejtori menaxhues është me 60 pikë. Do thot 5 është diferenca. Këtu kemi për shembull 7 me 10. Domthonë presidenti i Kosovës ka 10 nivelin e pagës, edhe redaktori ose drejtori ka 7. Do thot problemi që ndron tani është politik, se Slovenia është shteti i Bashkimit Evropian. Niveli i pagës që ka drejtu e ka dhënë, nuk është ajo që e ka përcaktuar është shtetëror apo është hajde po zëm që po lëmë anash reagimit këtu brenda. Që ku kam listën e gjithë zyrtarëve të sloven të pagave. Këtu shkruan RTV Slovenia, direktor e ka 60. Prandaj, gjithë këto kërkesa që janë po, se ne kinse pe kthejmë shërbim civil, apo që ne kanë lutem veç pagata. Ato janë me ligj të transmetuesit publik sloven, këtu po flasim për diçka tjetër, zoti Hasan. Edhe këtu po flasim për ligjin RTK-s që është i Kuvendit të Kosovës. Ligji për Kuvendin e Kosovës paguhet ligji RTK-s i përcakton vetë pagat, ndërkohë ju keni bërë ndërhyrje me këtë ligj. Përkundrazi. Edhe në ligjin për RTK-n përcaktohen pagat, nivelet e pagave, sa duhet të pas drejtori, sa duhet të pas bordi, sa duhet të pas secili. Prandaj, me kërkesën që është bërë këtu, sindikata që ka shkruar na, ka mashtru opinionin. Ka mashtru opinionin ku thotë se ne morëm vetëm subvencionin nga shteti, nuk është e vërtetë. Ne i marrim 4 milion. Këta kanë bërë hipotetikisht, kanë thonë që nëse ligji që e kemi në kuvend, që nuk po miratohet për shkak Partisë Socialdemokrate, të cilët kanë vënë kusht, nuk mund ta votojmë ligjin për RTK-n pa u zgjedhur drejtori i RTK-s. Në moment që zgjedhet drejtori i RTK-s, na do ta votojmë ligjin. Prandaj, ai kushti tyne është. E tash, kushti kujt është ky? I Partisë Socialdemokrate, i numrave në Kuvend të Kosovës, edhe këtu ata kanë thonë që ne kemi subvencion 4 milion, edhe të tjerët pagumi vetë. Nuk është e vërtetë. 12 milion mirën pare. Ne në ligj e kemi parashkuar që me pas... Mos hyjmë te çështjet e sindikatave, sepse këtu nuk e kemi një sindikat, kemi 2 sindikata dhe ti lëm anash punën që bën aty. Po kur të thirrim njërin, pastaj duhet i marrim edhe argumentet e tjetër, kështu që po i lëm anash sindikatat. Po duhet të flas. Po i lëm anash sindikatat do të jasani, po duhet të flas nëse RTK-ja ka ligjin e vet në bazë të cilit funksionon. Dhe në bazë të cilit kemi shumë institucione që edhe prokuroria punon me ligj të veçantë. Për një media bre. Edhe prokuroria punon me ligj të veçantë. Edhe reagimet e EBU-s, zoti Hasani, edhe reagimet e OSB-s, ishin që nuk ishte në që ky mashtrimi që ka shkruar. Ka thonë që na jemi të pavarur. Ju jeni të pavarur nga buxheti keni shkruar EBU-s. EBU-ju ka përgjigj juve në aspektin çfarë pyetje keni bën. Ju nuk jeni të pavarur nga buxheti. EBU-ja, e din se si financohet RTK-ja, sepse nuk është se sot merret me. Ju ja keni shkruar pyetjen, ai për më përgjigj. Ju keni thonë që na i kemi vetëm 4 milion subvencione edhe neve po dënë me na shtin ligjin buna bosh shtetërore. Nuk është shtetërore. Ju ka i keni parë tash. Pi shtetit i keni. Pi shtetit moj. Ju i keni marrë pagat enorme i keni marrë. E tash niveli i pagas po thotë 7, drejtori është 7, gazetarët asnjë s'pe prek. Po preket 3-4 drejtora po preken, edhe tash me njëherë na jemi shtetëror. Dhe sot do kishit shtetëror? Na kërkon s'pe bëjmë shtetëror. Prapë institucion. Ne kemi ligje të veçanta për shumë institucione. E si ligjet veçanta, askujt, domethënë nuk i kemi thonë pse ty po ta prekim, mos po ta prekim. Po kjo po vlerësohet si ndërhyrjen e median zoti Hasani. Përkundrazi. Ato janë mashtrimet që dënë politikisht të ruajnë pagat dhe nga partitë që nxitën ata bëni reagime, bëni përpjekje. Ne kemi dëshmuar me hetimin hulumtim parlamentar, e kemi dëshmuar me pagat e slovenëve, e kemi dëshmuar me ligjin që e kemi miratuar bashkë me menaxhmentin që ka qenë tani kohën me neve për me miratuar me sindikatat, gjithë kanë qenë në vrejtët që i kanë dhënë. Modelin e ligjit sloven i njëjtë është, nëse slovenët paskën do më shtetëror, televizion shtetëror, atëherë pithejmë edhe na, po përkundrazi nuk është televizion shtetëror. Tavani nuk do me thonë që je televizion shtetëror.
Tavani do të thonë niveli pagës sa mund shme pas. Tani, nëse ju mundi me kalu. Pa, mund të përkthehet kjo në një farë formën e ndërhyrjen e punën e lirë të medias? Jo, absolutisht jo. Pse jo? Jo, nuk ka, se këtu nuk bëhet të zgjidhja me ligjin e shërbimit civil. Ju prapë me ligjin e RTK-s edhe zgjedhjet, edhe emrimet, edhe transmetit, edhe funksionalizimi, edhe pagat, krejt janë me listë të RTK-s. Kur gjë s'ka, vetëm është tavani që nuk mundi me shku më lart përderisa jeni me pagat Kuvendit Kosovës ose të Shtetit Kosovës. Moment që ju e kaloni këto me ligj e ri që delt me pagesat drejt për drejta nga qytetarët, edhe ju mundi me mbledh ato taksat nivelin e duhur, nëse ju keni prodhim t'juin, nëse ju keni angazhimet që e rritni buxhetin, i kaloni këto dhe nuk keni, ju përcaktoni pagën, mundi me përcaktoj 5.000 euro, kush nuk e thot pse. Po derisa ju paguaj drejt për drejt nga shteti, domthon shteti i Kosovës e thot koeficienti është 7. Sepse kemi marrë një model. Koeficienti 7 apo 8 tash? 7 është. Koeficienti është 7. Më i larti. Po, më i larti është 7. Domthon dy koeficientë është ndërmjet. 8 që dhe 9 që është në raport me presidentin. Do thotë koeficienti 7 e përcakton, thot, niveli më i lartë i pagës për në rrethanat që jemi, sa jemi këtu. Kemi pas vërejtë në për debate, po sa e ka BBC-ja, po BBC-ja është transmetues publik, i themeluar në vitin 1926, me dekret mbretëreshës, edhe kur është themelu, dhe ajo ka pas pagën rregulluar sa me pas. Moment që ajo ka hyrë me mbledhjet parave nga taksa paguesit e vet, nga dhe ata kanë me energji përmes faturave. Atyre ata e kanë bërë zhvillimin e vet. Sot është një ndërmarrje gjigante transmetuese në botë, po ai e ka sot 420.000 funta e ka drejtori. Pa ai nuk varet nga shteti. Ndërsa kryeministri e ka 120.000 funta. Është pagë qeverisë, pagë shtetit. Nëse ju keni si transmetues publik, ligji nuk ju ndalon. Ligji jep mundësi. Ligj i ri që ne kemi qenë në Kuvend të Kosovës, nëse kalon ashtu si kemi bë, ai ju jep mundësi juve me pas paga enorme, në bazë të vlerës dhe ato kriteret që ju i përcaktoni. Nëse ju nuk i përcaktoni, për sa jeni me buxhet shtetit, kjo është mundësia. Kjo është mundësia. Po reagimi i OSBE-s për futjen e RTK-s në këtë ligj? Ne kemi pas takim me Apostolovën, ka qenë me neve, një nga pyetjet ka qenë edhe kjo, edhe i kemi tregu, dhe ata janë pajtu me formë. OSBE-ja është për mua pa rëndësishme ka qenë reagimi i tyre. Do është çështje që ju kanë bëpi drejtorëve, transmetues këtu që janë drejtorë redaktorë që janë nga RTK-ja, del nga mbrona ose me shku të presidenti, ose me shku të presidenti, ati mi thënë president, qërëve se në kanë shti neve këtu, a ka mundësi muna mbrojt neve, muna hekpi, kësena, mos kluta, mos e në shkër ligjin, se neve për në vënë, kjo është niveli. Do dhe mbrone nivelin intelektual t'juin. Nuk keni ju ata që mundi mi përcaktu, shteti përcakton. Ne kemi qunë propozimin tonë Kuvend, ne kemi marrë gjitha to, Kuvendi ka votu, kjo është e miratume. A e kthejnë presidenti, a se kthejnë është një tjetër çështje. Për mua është të parancishme ajo. Unë për OSBE-n, sepse nuk besoj që OSBE-ja vepron kështu siç thatë ju. Krejt bëjnë hipotetikisht veprojnë. 99%. Varësisht për pyetjeve që e bani. Është organizatë shumë prestigjioze zoti Asaj. E kuptojnë çka është. Është hipotetikisht pyetjet që i keni bërë edhe për IBU-n, është bërë të njëjtën edhe për OSBE-n ose edhe për tjetrën. Unë kur e kam biseduar me përfaqësuesin e Komisionit Evropian, Bashkimit Evropian këtu, edhe i kam treguar se çto janë rrethanat, për çto është vendos kjo, ka thënë ju i keni drejt, jeni në rregull. Prandaj për mua është ligji që mirë, po është një diçka këtu që meriton ndoshta një shpjegim, sepse në komision kjo çështje nuk kaloi. Pastaj në seancë parlamentare ju insistuat që të ndodhte. Unë insistova pikërisht se këtu kemi pas deputetët cilët e kanë prit momentin kur kemi debatu për çështjen e televizionit, se secili institucion është debatuar rend, një nga një, me gjitha kërkesat që kanë ardhur. Asnjë kërkesë nga komisioni nuk është anashkalu. Edhe vrejtje, edhe sugjerime, edhe kërkesat e kryeministrit, edhe të kryetarit parlamentit që kanë ardhur për mi vlerësu, i kemi vlerësu secilën, edhe njënën edhe tjetrën, nuk kemi lënë pa vlerësu asnjë kërkesë. Edhe kur ardh çështja e RTK-ja, Xhaveri Izmaku me njëherë e fotografoi edhe për qielli. Qërëse juve Prishtina ti përpër në televizion pjeqesin paga të tjera. Kjo është turp. Për mua është turp.
ose tjetra deputete nuk vjen fare në mbledhjet komisionit atje për me marrë vendime, kur mirët çështja për shëndetësinë, si u zgjidh problemi, unë tha krijoj misionin tim. Nuk kryet misioni. Do të ndajt me kry punën. Për çto e zgjedh. Për mu nxitja është politike. Derisa është bën nxitja politike, këto janë reagime. Cilat janë argumentet tuaja, Zoti Hasani, që është nxitje politike kjo? Po, një nga ato deputetja jon i shkruan njerëzve të vet në TK se tash ushtia aty do t'ju kufizohen pagat, që ju kanë qitë koeficientin shtat, ju ka qitë, ajo vetë ka pranuar, ka thënë po. Unë se kam nuk tham që nuk është, unë i kam thënë, ti po do më nxit, nuk mundesh. Tjetra është kur ka ardhur puna me votu atje. Unë e kam ditë që është po njerëzit tanë kemi interesa. Tjetra është interesi. Unë nuk mujmë të kalu interesat e njerëzve. Interesi është me mbrojt, ose interesi me votu, e di që është e pa drejt, e di që vota jam është e pa drejt, po me gjithat unë të votoj kundër për shkak sene. Kjo është çështja, edhe me vota e barabartë. Bazë të rregullat që kemi vota e barabartë, domethënë nuk kalon. Edhe unë kërkova formën tjetër, që është forma se çdo nuk ruhet parimi bazë. Në rregull, po është një parim, kur diçka parimi për punën e njëjtë, pagën e njëjtë. Një sekondë, po pyes për punën e komisionit, pastaj edhe për këtë çështje tjetër. Parimi se çdo institucion që financohet nga shteti duhet të ketë kriterë. Zakonisht në komisionet parlamentare kur nuk ka pasur konsenzus për të kaluar një çështje, pastaj në bazë të atij konsenzusi është operuar edhe në Kuvendin e Kosovës, ndërkohë ju personalisht ishit shumë insistues se kjo çështje të futet në ligj, sepse komisioni nuk vendosi kështu. Po, se ata kishin interesa. Se RTK kanë bo grup partijak, kanë bo secila parti kanë në RTK, secila është ka e nxit, se secili po do më dalë në media. Asnjëherë nuk kam insistuar marrë në RTK me bo në media. Asnjëherë nuk kam thënë kujt më duhet më qitë media mu më mirë ose më keq. Përkundrazi, unë kam respektuar RTK dhe kam vlerësuar për RTK, dhe kam insistuar pikërisht në ligjin për RTK. E kam qenë kuvend. Thirrni Partia Socialdemokrate, thoni hajde votoni ligjin del. Në RTK të gjitha partitë politike vijnë, sepse jemi institucion publik që bëjmë një farë lloj balanci të paraqitjeve të partive politike këtu. Po ju po thoni jemi të pavarur, transmetues publik i pavarur, për çfarë partie politike? Tash a jeni parti politike këtu apo jeni pavarur? Kushta parti politike? Jo, unë thash ne përfaqësojmë balancim të partive politike që sot janë. Jo. Kështu thashun, nëse më kuptove drejt. Këtu është bë militantizëm i partive. Këto mund të thënë po. Këtu pajtohem. Jo, nuk thashun ashtu. As nuk kam të drejtë të them kështu. Po ti s'ke drejtë unë po ta them. Këtu keni këtu është fakte për këtë Zoti Hasani? Po ka fakte sa dush. Krejt militantizëm është bën tonë, prandaj nuk ke nevojë të merresh atë nxitesh me këtë çështje. Unë po të them që ju s'po merrem s'po nxitëm, po ju po thoni Zoti Hasani dhe s'po ofroni argument për këtë që po thoni. Hipoteza po jepni. Unë po them që çdo buxhet që ndahet për RTK është buxheti i shtetit. Në bazë të parimit, çdo institucion i shtetit, në ligj shkruan, çdo institucion i shtetit që merr buxhet duhet të përcaktohet paga. Ky është parimi i ligjit të pagave. I zyrtarëve publik, i reformës në administratë. Prandaj, mbas këtij parimi është kërkuar që të jetë edhe RTK-ja. Ma kanë kundërshtuar për shkak se nuk i kisha hulumtimin e plot. Edhe kam pajtu. Kam hesht edhe kam kërkuar hulumtim të plot. Moment që e kam marrë hulumtimin e plot, që është në mbështetje të tezës time, që RTK duhet të jetë me tavanin, jo me dallimet e brendshme, me tavanin. Tani me ligjin për RTK rregullon çështje të tjera, unë kam insistuar dhe prap insistoj. Për shkak se ne kemi marrë një model, deputetët e Kuvendit të Kosovës, komisionit tim për administratë publike dhe media kanë votuar modelin e ligjit sloven. Ky është modeli. Prandaj, derisa kemi votuar, ne kemi kërkuar me shku drejt për drejt mbas atij modeli. E kanë me pagesa, e kanë tete radio, të gjitha i kanë me pagesa. Kemi kërkuar kush e ka pagesa, a ka drejtorit për caktuar pagesa, mos ta kish pas atje, dhe unë s'kisha me insistu. Po e ka. Çeku ka drejtori i Slovenisë. E ka presidenti, e ka ai tjetër. Hulumtimi parlamentar e shkruan mjaft mirë. Pra të gjitha në këtë listë është renditur edhe drejtori i përgjithshëm i RTV-s, Slovenia. Koeficienti i pagës së drejtorit të përgjithshëm të RTV-s Slovenia është 60, përderisa koeficienti i presidentit është 65. Do thotë, njëjtë është modeli, na ku kemi marrë modelin, kjo është modeli. Na nuk kemi bërë shtetëror, nuk kemi bërë shërbim civil, na ju kemi rujt njëjtën me ligj. Po vetëm ju kemi thonë që
Derisa ju jeni në këtë formë, që paguin nga buxheti I shtetit, është koeficienti 7. Moment që ju kaloni në parapagim drejt për drejt, dhe momenti që ju e rritni financat e juja, mbi enorme, bëni 30 milion, 50, 100, sa do, është çështje që ju e përcaktoni vetë koeficientin e juaj, vetë I përcaktoni pagat. Mundi me shku edhe 50.000 euro edhe sikur në BBC mundi me shku. Shefi I grupit parlamentar të Partisë SUE tha të kritë të kundërtën atë ditë në kuvent. Kur nxori unë isha kundër tina, se ai nuk kishte argumente. Ai kishte insistimin që na perujmë RTK-n, na erujmë se interesat politike të partive tjera, kjo është çështja. Prandaj unë nuk kisha interesat partive, unë kisha interesin e shtetit dhe shteti jam është ky. Prandaj unë duhet ta mbroj shtetin, partitë politike në këtë rast me ligjin po flas, me ligjin për paga mua më ka interesuar shteti. Më ka interesuar niveli I pagave për shtetarët, njerëzit që marrin. Mirë, po ky ligj, cilin ju po thoni që ju ka interesuar shteti, po kritikohet shumë sidomos nga ekonomistët, të cilët po thonë se kjo mund ta çojë shtetin në falimentim ekonomik sepse është bërë një dallim shumë I madh mes sektorit publik dhe privat. Nuk e di nëse po flasim për ligjin e përgjithësi. Po, ajo është një tjetër çështje që është një dallim mjaft I madh mes dy sektoreve. Sektori publik është ngrit, paga minimale është ngrit, nga 120, 170 sa ka qenë tash për 239 euro. Paga minimale në sektorin publik nuk ka pagë atë ulte. Kjo ka më ndikuar drejt për drejt indirekt në sektorin privat. Prandaj është ajo, dhe ata kanë drejt në këtë aspekt. Po ata u dashmi dhënë shteti atëherë. Ata u dashmi dhënë vërejtën më përpara me ul vlerën e koeficientit. Vlera koeficient ka shumë më ul, mos më shku 239. Ata kanë të drejtë siç po thonë, jo atëherë po ju pyes nëse është rujt edhe mbrojt shteti me këtë ligj në këtë formë. Në sektorin publik me ato që ka pru ministria, ato që ka pru qeveria, për shtetin e përgjithësi. Lutem. Ato që ka pru qeveria, këtë projekt ligj në Kuvendin e Kosovës, me çet ligjin e pagave, me çeto koeficienta, çeto vlera që ka pru, është më e mirë e mundshme që kanë mujt me bot deputetët e komisionit, administrata, zyrtarët, ligjorë që kemi pas, Ministria e Financave. Ata janë pajtu me qëtë formë. Mirë. Edhe administrata, edhe Ministria e Financave, edhe zyrtarët ligjorë. Për një çështje tjetër. Atëherë nëse është bërë më mira e mundshme dhe qëllimi ka qenë për ta ruajtur shtetin, analizat janë që shteti mund të shkojë në falimentim ekonomik me këtë. Nuk shkon. Nuk ka mundësi me shku shtetin në falimentim, se kjo është çështje e pagesave, cilët është llogaritë se këto pagë mundet më mbledh. Ministri I Financave ka qenë bashkë aty dhe ka pru kërkesat dhe vrejtja. Kush është rritësi më I madh ekonomik në Kosovë? Sektori privat. Nëse ata janë dëmtuar me këtë ligj atëherë, lutem, Ministri I Financave është ai që merret me çështën e financave në shtetin e Kosovës. Ai menaxhon me 2 miliardë e 200 milion euro. Dhe ai ka ardhur dhe ka thënë që me çet ligj, me çet vlerë, me çet shumë që është prej afër 700 milioneve, shteti ka mundësi të përballojë rritje më të tjeshme. Po ju kuptoj. Rritje më të tjeshme është e rrezikshme, të cilën nuk mund t'i përballojmë. Prandaj po kërkojmë naljen edhe ndërprerjen se kërkesat kanë qenë enorme të ardhur nga çdo institucion. Asnjë institucion që I po kërkojnë nuk e ka llogarit a kemi parë apo s'kemi parë. Arkën e shtetit më së madhe e mbush sektori privat zoti Hasani. Arkën e shtetit mbush me këtë ligj nga tatimet, nga hyrja doganore, nga tatimet, gjithë këtë janë llogarit. Gjithë të mbledhjen në llogarit, dhe atë ka është kërkuar nivel të rritjes pagave dhe doganat janë kërkuar rritjen në nivel të pagës, dhe ata janë të mbledh taksat, ata janë të mbledh parat, dhe ata janë të rrezikuar. Do thotë gjithë institucionet domethënë kanë kërkuar. Prandaj ne kemi bërë atë që është më e mira e mundshme. A është dëmtuar sektori privat? Sektori privat dëmtuar jo, po është lënduar në atë aspektin që të paktën ju ka ngritë në niveli I sektorit publik dhe ata kanë me të mrapa me 170, tash do ta përcjellin sektorin publik në këtë drejtim. Prandaj ata se kanë obligim ligjor që ta përcjellin. Nuk e kanë obligim, po ata do pse ta përcjellin kurse kanë obligim ligjor? Po tash mendoj që ata do ta përcjellin. Pavarësisht kësaj ne do të përcjellin, do të kemi. S'ka asnjë arsye. Po njerëzit do të kërkojnë në sektor publik atëherë me shku me punu. Po ç'ky është rreziku I shtetit atëherë? Po në sektor publik nuk ka mundësi me punu më shumë. Ne kemi të paktën diku 30.000 njerëz shpërojnë më shumë sektor publik se sa nevojat e shtetit që I ka. Do thotë diku ne tash nevojat e tona që I kemi si shtet janë 55.000, 60.000 me pas sektorin publik me punë. Diku 20.000 vetëm. Prandaj po e pyesun nëse shteti, jo vetëm sektori publik, shteti me këtë ligj
është në rregull, shteti në përgjithësi, jo vetëm sektori publik. Po. Sektori publik është në rregull, sektori privat nuk është në rregull. Kjo është gjenda që e kanë pru. Për neve si komision, ne kemi vlerësuar në këtë formë. Mirë, pse nuk kena pas mundësinë ta ndryshojmë, nuk kena pas mundësi ta kthejmë ligjin, sepse është kërkuar nga qeveria me punu në këtë drejtim, ne kemi punuar dhe kanë thënë që ne nuk e rrezikojmë shtetin. Derisa nuk e rrezikojmë shtetin, ne kemi bërë këtë formë. Ne do ta kishim rrezikuar shtetin si komision, nëse do të kishim ngul kam për shembull ngritjen e nivelit pagave për sektor të ndryshëm, çfarë kërkesa kemi pas, ose që kemi pas fillimisht me vendimin për 5 vjet me rujt gjithë sektorët shtesa, mbi 100 milion ka qenë shtesa, edhe ku Bashkimi Evropian me përmes apostollovës kartë se këto duhet hiqen se nuk bën ndryshe. Pranë komisionit e kemi pas stigmën që ka qenë përfaqësues sponsorizues i ligjit bashkë me Ministrinë e Administratës, e kemi pas Bashkimit Evropian që kanë qenë pjesë me neve në vazhdim si në komision, kështu që gjitha kanë qenë parametrat që ky ligj me shku bashkërisht. Kam edhe pyetje nga shikuesit, por duhet ta marr një. Me pyetjen nga aviacioni, nga në kontrollorët e navigimit. Pse është larguar periudha kalimtare prej 4 vjet për nivelimin e pagave në sektorin e aviacionit dhe është ruajtur për disa të tjera si për shembull në agjencinë e privatizimit? A e din po thotë zoti Hasani se sektori i aviacionit nuk financohet nga shteti pasi i kanë të hyrat vetanake? Me taksat të udhëtarëve dhe kompanive ajrore. Nëse i kanë të hyrat, ata s'kan kurrë rreziku. Ky ligj nuk i merr ata. Po pse i keni futur në ligj atëherë? Nëse nuk i merr. Nëse ata i kanë financojnë vet, nuk marrin parë nga shteti. Po ju keni futur në ligj zoti Hasani? Gjithë kanë hyrë në ligj ata që paguajnë nga shteti. Nëse ata paguajnë privat, kërkush nuk e thot pse me pas ata pagat më të ulta. Nëse kemi kërku pagat e tyre që janë si ndërmarrje publike. Nëse ata e financojnë vetë, pse është rreziku i tyre? Kush ju ka thënë që ka rrezik? Unë i kam takuar atë sindikat. Kanë thirrë, ju kam shpjeguar, nëse ju financojë drejt për drejt, nuk financojë nga shteti, nuk merrni asnjë cent, atëherë ju i përcaktoni pagat. Vetë i përcaktoni pagat. Dhe cila ka qenë përgjigjja tyre? A marrin para nga shteti ata? Ata kanë thënë na nuk marrim. Atëherë jemi në rregull. E pse kur ju kanë thënë kështu, pse i keni futur në ligj? Kjo është shpjegimi që kërkojnë nga ju. Në ligj ata janë fut për shkak se nëse ata binë në nivelin e tyre, edhe ata përcaktohen ku shteti do t'i marrë. Nëse shteti do t'i marrë, kanë të qartë këtë. Po këtu tash kanë bërë nxitje të ndryshme, njerëzit të ndryshëm. Sepse nëse është kështu, atëherë nuk ka asnjë arsye për të pasur protestë dhe bllogim pune. Po paragrafi që është bë për secilin është bë gjitha ndërmarrjet publike, të cilët financohen nga shteti, mbi 51%, duhet ju përcaktohet niveli i pagës. Ndërmarrjet publike, të cilët nuk financohen nga shteti, ata e përcaktojnë vetë nivelin e pagës. Prandaj vlera aty në të rritet edhe e navigatorëve nëse ata i kanë tyrat e vetanake. Nëse nuk i kanë tyrat vetanake, po, atëherë vlen që ky paragraf. Atëherë vlen kjo çështje. Çfarë thot ky paragraf? Ky paragraf thot, paragrafi 8 thot, ata janë pjesë e pagës nivelit tavani i tyre nëse paguhen pi shtetit. Nëse s'paguhen pi shtetit do kry. Mirë, këtu është ideja. Me që ata po thonë që nuk paguhen pi shtetit. Agjencitë pavarura po thotë që jemi agjenci pavarur që nuk marrin para nga shteti. Kështu më shkruajnë. Po tash unë i kam takuar ata, kam biseduar me ata dhe i kam shpjeguar. Asnjë cent thot nuk na jep shteti. Po nëse na keni futur në ligj. Në ligj futën gjithë ata që kanë. Sa ata kanë shërbim civil aty. A kanë shërbim civil? Nuk janë krejt navigator. Ata 140 punëtorë aty. Nuk janë krejt që rrinë në pirgat e lartë. Aty janë të paktën 80 janë shërbim civil. A duhet me përcaktu nivelin? Kush i paguan ata? Kush i paguan? Ata paguan pi shtetit si shërbim civil. Kush janë shërbim civil? Gjithë paguan pi shtetit. Ligji është për shërbim civil. Nëse janë shërbim civil, e tash, janë veçu gjithë ata që janë ngrit paga, dhe atyre që janë shërbim civil ju ka rrit paga për nivel tjetër, për shkak të rujtjes në nivelit. E tash, nëse ata janë si ndërmarrje nuk kanë, çen ka pak problematike sepse në institucion shërbimit, në një institucion ku ka dhe shërbim civil, e cila është agjenci e pavarur me shërbim civil me koeficient ndryshëm. Ata i kanë kështu. Ata vetë i kanë. Këto janë ligjet tona. Këto janë problemet që këto probleme kanë lind. Këto probleme na nuk kemi mujt me zgjidh. Na kemi bërë përpjekje të zgjidhim probleme. Këto problemet janë kriju, moti janë kriju, nuk janë tashme.
sepse po na përcjellin, po thonë që koeficientat i keni përcaktuar për stafin profesional, jo për shërbyesit civil. Për krejt. Për krejt mbrenda ligjit që hyn ajo është krejt komplet edhe për stafin edhe për gjitha. Nëse ata janë për shërbys civil është ky koeficient, për ata që i ka përcen këtë normë që janë pa varën, ata nuk varen për neve. Nuk varen për buxhetit të shtetit. Ata kanë pagën e tyre, ata mund të përcaktojnë pagën e tyre. Kjo është edhe zyrtarisht që i ka dhënë administrata. Prandaj nuk kemi në çka diskutojmë ato për këtë çështje. T'ja sqarojnë që të mos e bllokojnë punën në aeroport sepse kam përshtypjen që nëse është kështu siç thoni, atëherë ata nuk e kanë kuptuar drejt. Se kanë kuptuar drejt. E vërtetë është se kanë kuptuar drejt. Kam ndajt me kryetarin e sindikatës, me drejtorin i kam taku rrestisht, edhe në telefon drejt për 20 minuta kam bisedu me kryetarin e sindikatës të navigimit. Edhe kam tregu. Kjo është gjendja. Nuk keni nevojë mos shqetësu, nuk keni nevojë se nuk keni pjesë. Ktu është përcaktuar një rregull të cilët ata që hyjnë pi shtetit, nëse ju s'keni paga, s'keni të hyra nga jashtë, kush do t'ju pagu juve? Kush do t'i pagu që ranë atë shkon tyra? Pra tash për gjitha ndërmarrjet është dhënë mundësia. Që t'ja u shpjegojmë edhe një herë. Nëse merrni para nga të ardhurat e juaja si agjencie pa varur, nuk keni pse të brengosni, po thotë zoti Hasani. Po them unë sepse mund të keni koeficientin sa doni, apo? Koeficient është niveli i pagës, ata e vlerësojnë vetë sa më pas. Po, sepse i kanë të ardhurat e veta. Po ne morëm shembullin e BBC-s. Nëse BBC-ja do të paguajë nga Londra ose nga Anglia ose Mbretëria e Bashkuar, ata do t'i kishin pagat çyshi përcakton mbreti ose qeveria. Po nëse ata janë si transmetues publik në rregull, i pavarur, me taksat ose me hyrat e veta, me prodhimet e tyre. Për aviacionin civil kisha shumë pyetje për aviacionin civil dhe ta sqarojmë sepse u bllokua aeroporti tash sa ditë me ka 2-3 orë. Navigimit duhet t'i thuhet që ata cilët kanë hyra vetanake, ligji për pagat AACK dhe ASHNA. Akronimi ky po që ti zbërthej tash. Ata janë pjesë e tyre, domethënë, që i kanë për mu janë të zgjidhura në mënyrë të drejtë. Mirë, faleminderit shumë zoti Hasani që ishin në imazh. Faleminderit për jush. Shikues nderuar, kjo është pjesa e parë e imazhit për sot. Biseduam për ligjin më problematik ndoshta në Kosovë dhe më të përfolur që ka shfaqur pak nësi shumë ta ligjin e pagave. Ishte me mua në studio zoti Nait Hasani, kryetari i Komisionit për Administratë Publike, Qeverisje Lokale dhe Media. Marketing e promo në pjesën e dytë me ju kolega ime Arlinda Seda. Qëndrojmë ne.